Dhe mirë erdhët në këtë natë me më të mirë. Mirëmbrëma. Jeni të mrekullueshëm tan. Do të thoni pse? Jeni admiruesit. Ata që ti shironi dhe mani gjallë këngën popullore shkodrane dhe e dërturgitni atë. Ta përmendja edhe artistat tonë që e kënojnë atë. Bile shumë për ty një kini pasë edhe në festa tuja familjare. Zem, edhe sonde të traktasin. Kënga popullore është e magjishme. Ajo të bënë si fmi. Sa po të gjojmë një këngë popullore, që të gjithë, si ne, si ju, duam që të këndojmë, të kërcejmë. Prandaj sonte ne dëshirojmë që ju të kaloni sa më mirë, të ndjeni si në shtëpi tuaja, si në festa tuaja familjare. Jeni të ftuar i tanë. Po ku ka më të bukur se këngën popullore në Shkodrane? Aja të merë me vedi, aja të futë në gji, aja të nesë, aja të bënë si fmi. Oh, aja ka... Aja ka pasionin e malë mi bat tanë me kënu, besa dhe mu. Mjestër. Si duka ti vogën je, hajte shpirë të rish me ne. Si nuk ati vogën je, hajte shpirt të rish me ne. Na ka dalë një kanxere, e la kara i fin po i vjen. Hajde, cak rama gote, mos me lënë si të vorëve. Hajde, hajde, sakra ma gote, mos me lënë si të vorëve. Hajde. Një duar drokitje për këta këngëtar të mrekullueshëm që mbritë në skenë. Zef, në vitet 60... A sa bukur është kënga popullore, që kemë duke si një sofrë familjare. Është vërtet ashtu. Të emocionan. Në vitet 60, këngëtarja e madhe lirike, Marie Kraja, i thot një këngëtari Shkodran. Këndo, se je bylbyl, e unë nuk kam që të mësoj më tepër. Në vitet 60, e bylbyli doli, doli fuqishëm, e pushtë të Shkodrën e tonë Shqipnin, me i zatë bukur me atë kolonitën e bukur tenorit, sa mbriti thellë në shpia tona, gjithkun, e kujtojmë, e kemi këtu pranë artistin e merituar, atë madhen të mrekullueshmin bylbyl të këngës popullore shkodrane, Big Noja! Big Noja! Me një këngë, me një titull shumë interesant, kur mendoj pse mi e largu? Kur me nënë e lëbiku pse ja largu, kuku për mu. Big Noja! Ditë bukra që ka jeta, rola largo prej shtëpi, dram në file kite gjeta, do pas bukur
kam pëjteje qumë kujtime, dojtë dashni s'ka me i kedu. Shpesht razohet kjo zemra ime, kur më ndojtë se mje largu. Shpesht razohet kjo zemra ime, Kurhana dhele të sparit, në të pukra të pramver. Dershin bashkë me tuni të moji, me u knash me freskite. Dershin bashkë me tuni të moji, me u knash me freskite. Kam pëjteje qumë kujtime, thash dashni s'ka me i kenu. Shpesht razohet kjo zemra ime, kur më ndoj se mje largu. Shpesht razohet kjo zemra ime, kur më ndoj se mje largu. Mignoja! Mignoja! Një tuf lule nga një person i cili shet lule dhe është vërtet e bukur, i ka sjell sonte posaçërisht për Mignojën, Nesti Kaleci, dyqani luleve, pjatë. Se Mignoja lule e kang nga ka ndërru tanë jetën, i madhe i mrekullueshëm. Faleminderit prej teje që ishit sot i pranishëm në këtë mbrëmje të mrekullueshme. Me të likun ta kam fal, e t'ja la se ke hargju. Blej kalem e me recep, qifle tuja me mishkru. Kjo këngë është kënduar nga shumë këngëtarzef, dhe gjithsesi ka pas veçantinë vetë. Sonte, ajo vjen në një tjetër originalitet, vjen nga një vajzë e re, e cila do sjell këtu brishtsin dhe zërin e saj të ëmbël, Leonora Luca. Me të likun ta kam fal. Ma
Është radha e një këngëtari tjetër. Është një tip i heshtur, i ndrojtur, ajsa nga njëherë nuk e vënë re as ata që e kanë pranë. Spektatori unë e një fëmijë fort, po edhe unë jam duke më thënë di fjalë. Po pse rrin ka si ndrojtën? Ai nëse ka frikë edhe me kputën e lule, shkojnë në burrë se ka lule bollë ti kputin, mas shkojnë me kputa ta lule që rrin të mshena. E kush është kë? Pse ti lule më rrin e mshehun? Hajro Pepa. Hajde Hajro. Po ti lule të masë në hiqë. Se ti lule më rinë më shëhonë, s'pekesh me do. Se ti lule më rinë më shëhonë, s'pekesh me do. Vetëm bimini dhe leve shumë, parë dho pori si borë. E vejri nuke Qine shralë në riba që i popishte Por e bukurje Amani por e bukurje Qine shralë në riba që i popishte Por e bukurje Amani por e bukurje Hajro Pepa, falenderit që ishim sonde këtu me ne, edhe urnë lullin, edhe këputi pa frikë, e masilen me të mshema. Hajro Pepa! Janë ba lufta para 3-400 vjetëve, 500 vjetëve. Janë gjujt me shqeta, me tupuza, me spata, me shpata. Po janë gjujt edhe me topa. A ke pata topa që në jeset flaka këtu edhe delë bfff. Qa i thënë aty një që kanë dalë prej topave bfff e kanë ba nomin atje? Preva. Jo maj, preva i thojnë sët. Raket. Jo maj, po qëfar raketa shë? Raketat janë atës që shkojnë honë. Prit. Rësht dit, morë shatë keqen. Gjyle! Gjyle. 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 Ta ma në ka thonë si Gjyle, si një ashtu bjen Gjyle. Po mirë. A ti sa ban Gjyle, pa ma në rarë këtu në zalë në nomin. Të pak të në këtu një vjetë vetë. Gurit e molit shkretë. Taman. Atër zef, pse poeti Shkodranë thot, hajde Gjyle, që hajde Gjyle, o me i rauska. Aja ka ka një herë si Gjyle për vedi. Edhe të shninë që ka pas me te, ka menu si Gjyle. Si ka ardhë, bum, si Gjyle, në shmirë, në zemër. Oh, si e ka që më duhet zemër. Taman si Gjyle. Zef, më falë, po a i ka kërku një Gjyle të holë, të gjatë, të bukur, si molë. Ka kështë Gjyle? Gjyle si molë, s'kam po kërku. Jolanda Gjeluci, hajde Gjyle.
luce si muore. Falni, lutem na falni. Urdo se ke hallin. Hallin tamam? E, ja, ja, se kam pak punë me këtë këtu. Me ta zëdnit këtu. Zëdni, më falë të mosha. Sa burra qime ka një këtu? Si më mbiq baba për atë i ditë dhe smertë. Ha? Burrat mi e fërë, e? I herë me gratë s'kam punë se vinë për shtatër. Pa kush ka kënë baba jemë, më si i këni shku, por e më rapa më. Zëbër ma bjerë karos dru se në mërdit e në fmija. Zëbër ma bjerë karos që avarë se të më shtru që e në efin. Zëbër i taburrat, ma fali krushtronë se e du për gërdalin me krus qepin. O, satë shkoni mu pjekte në njeni që ka pas babin bëstat, e një ba pa e lidë mla ju. Pa e lidë këtë se halat mush një qak mokt. Po kush ka kënë baba jemë, mërë? Pa di që ka vujte e për ne, mërë? Na, tonë hollin kena vujtë, tonë jetën, dirihimet e kalit kam hangër unë. Bile e herën, pa të zonë baba, në nëhër të mori karabush me pjek, gati sa së mytin nga më gjikë. Tha mas ja prek kalit. Pa i ta gratë, me i thoshin, aman nga bjerik arrotë sanë, se të nga mush dyshekt. Bile i gru, ka kënë duhe zonë me karos, se i tha, ma epi krasonë, se du me mërtu vajzën, du mi baj gufë. Shkeni fa ju, ja. Më fajt, ajt, se ka me i dek baba nda njerit për jush. Nalve, qef këna bama. Se nga bide baba në arkë më latarta. Nga bide kumla. Bile këna bale pistil. Tanë këni arme lypte në pistil. Pa ku në mërë të baba në karosë, të këna kënë 13 fmi, se baba mërtu 3 herë. Nga qote, tanëve në brek tranë, se në dejlen. Në mërë të nanën me vedi, me jargona, me qilu më pecet. E në rështot e në në tonë vendil e në krejtë e me krahën shpesht. Po pa më vjen keqe dhe për i këtune të orkese se mu më ka dek baba se kam mërtu. Po sa gratë me i kanë hypë në karos me zori. Se ju i këtë aldu buzi nate. Bine njenin e patën ka blimat e ka qënë maternitet. Më këni kërgo babën se baba i shkretë. Dikur ka shita dhe vajgurit, a i duhet e mi ba reklam për ti të hajt e vajgurit, e ju i thosht që të në mërë mas murit.
Po baba jem ka këtë i nërshëm. Bile i gru një gjatë gjatët, si ka gjash vajza, për dit i thot e babës. He, marë zyp, kur pa të ban pejla mazin tjetër? I thot e baba, bo me pas pejla mentuja i ban si ti rësht e rësht. Po kur në qot e baba i shket në pjas të fotograft, të dyqmanik puzve, të zatni smajlje të sevdi. Sa hit e men, vën që mi e thonë, ka marë mi blek pusnive, i thot e zatni smajlë mi mathit a fmi. Se pëm bjenohet celulari. Urna me kije. He, qa ke nevoj? I karos gërqere. Po me, në dhëmë. Sa? 5.000 lek? Jo me të marrë shetë digin, mu 3.000 lek me marrën me lakalin. Si the? Po në dash me të marrë shetë ligin? Ufa. 5.000 lek, ja. Po 3.000 lek janë të marrë me lojt dekun. Anton Krosaj. Faleminderit, Anton. Ja pran erdhi pranvera. Ja pranvera ka ardhë. Oh. E bilbile këdojnë pranverë. Sa mirë. Kur pranvera vjen tek ne, ti të je sa dush, të në bilbili në pranverë. O pranverë sa të du. O, për stinë e mirë, fort kjo pranvera me të ardhët në rotë gjakuet, vjen i fije pak energjie, fillojnë edhe krizat e, fillojnë dashnia e, fillojnë lullet e. Të gjitha këngët shkodrane, dhe më të vjetrat, janë për pranverën, për lullet, për dashurin, po të ishin shkru sot do të ishin ndryshe. Sepse, me gjithë mund të presim pranverën, po dimëri tani është pak më i vështirë. Ashtë i zymët, ftoft. Ftoft. Pa drita. Pa drita. Kena mërë dhitë bolë. Edhe... Jena është të ngufërt. Me zi presin temi, janë a erdi pranvera, se të pakten kemi drit nga... Nga zoti. Pa tjetër, pa. Edhe temi, janë a erdi sot pranvera dhe Broz Gocaj që të nasjel drita. Broz Gocaj! Ta manë si pranvera është. Plot me lullet i kuqe Ja na erdi sot pa në vera Plot me lullet i kuqe Në mes vaqes ty të zjova Prati e për muhe Në mes vaqes ty të zjova Prati e për muhe Zemëren se qma morë Shpiritin ma cjetësove Këta qeve kur qikoj O hajte O pa Cetësove knaqeve kur qikoj ajde Bacen tane kur kaloj shoqet kanë zilije Bacen tane kur kaloj shoqet kanë zilije Qenun lune, qenun galte, o për bukurie Qenun lune, qenun galte, o për bukurie Zemëren, se qma morë shpiritin Ma të cëtësove, këta qeme kur qikoj O ajde, opa Zemëren, se qma morë shpiritin Ma të cëtësove, këta qeme kur qikoj Seçma morë shpiritin, ma cjetësove, këta qeme kur qikoj, o ajde, opa, zemëren. Seçma morë shpiritin, ma cjetësove, këta qeme kur qikoj, o ajde, opa. Broz Gocaj. Këtë lumët,
Merë lullin e shkon vëm, se ti knash besa gjithë kam. Zef, si do t'a përshkruaj e bukurin e një vajze? Shef i vajzë bukur. Kushuna? Ta. E bukur, e? E bukur. Ata lamët si ingji. O, fill të vëm. Facet ku që mëj përsimola. Belin e holë mëj make. Ata kam si shishe. Trupin si një farfarla butterfly. Uhu, si mi ke sytë, si me ken... Jo si datës, jo. Po mi ken, si me ken diamant. Ata flokë si arë. Bol, moj, kam thonë. Bol. Zef, si e romantik. Poeti popullor, Shkodran, shumë kohë për para, kur ka pa një vajzë të bukur, ka gjetë fjalët më të bukura. Dhe i thotë, je një gjindë që më keshë shitu. Taman, kjo është mi thonë, marshala sa bukurie. Meri Zefi, marshala më i bukuri. Që morët pjesën të shfaqe dhe zevdeta që morë lule kam verin t'ju dhërek të lule naturisht edhe nemen spektatorit marshala sa atëzat bukur ke ne sim ka kap marako dhe muti një kong populore shkodrane pa jak po si her ja saman o moj bakushe
mam një kushe. Mjëll një dyrt. Ja saman, o më i bakushe. Zef. Po shkoj direkte të bakushe jam. Zef. Ja. Urna. Ka maru zoni. Prejme dhe kej. Nuk thonë më mirë se Orjeta Kelaj. Më i bakushe. Ajde këtëno, o prama i bakushe. Edhe të lumët. Se ju jeni si taman si bakushja kongës popullore shkodrone, pra ne meritoni një lule. Ju falem njërës fërë. Këtë dhurat ju e bajnë me gjithë zemër. Knoni bukur, ju jeni këngëtar të mirë. Ju jeni ripertritja kongës popullore. A ka dhurat më të bukur se la keni ba sante? Sante, nesere, për gjithë mund besa. Se dhurat a bajmë për lindje, për ditlindje, për martesa. Vajza djalit e djali vajz në shejt dashnijet. Një kutinit lidhën me kordelet kuqe, taman në shejt dashnijet. Një palvath i dhërën me gjithë zemër në shejt dashnijet. Një varë që atë partë në shejt dashnijet. Një një bilik ishte që një atë dy kile fiqë në shejt dashnijet. I pal këpuc me taka hullet centimetrë në shejt dashnijet. E shumë e dhurata shkojnë e vinë në shejt dashnijet. Dashninë e malë që pati për Shkodrën i bani dhurat e dhurata shumë të bukërën kompozimet e tia i malë i Preng Jakova. Dhurat zemre. Dhurat zemre, të cilin do të këtoj këngëtari Luigi Alia.
se prapește gu cu nieră fata fa. Iată griciunii ce mă diegu e neat buche ce mă bat vrea Prităr cravo lumec sonacă Solani pe moi sui cerși Cât cant bucur Condurate Taruși zemăr Părdașni Saranata Pime violza Erle plo Fui mi padre Acelurata Ce pram vere Pomangial so Pritar kraho Lumec sonate Solani pe noi Sui cerși Cât fac bucur Formurate Taruși zemăr Părădașnii Formurate Taruși zemăr Părădașnii Lui Gjalia Meritoni Lule Ju falemdhe si nasodhe priga komin son të këtu Shpallet konkursi, testi shpërndahet me internet, vjen dita konkurimit. Futet konkurenti i parë. Kryetari i komisionit çohet në kamp. Ulet. Pyet konkurentin, sa baj një dhe një? Një dhe një? Po. Pyetje naive shumë po më duket, eh? Futi. Konkurenti përgjigjet, një dhe një bajnë dy. Tamam. Çohet kryetari i komisionit. Ulet. I tako ka më lodhë ati, që ullu pa thamë shto, e? Se përshen, e i përshen. I thët ik se nuk fitën. Taman. Futet konkurentja dhe. Ja, kja është e vjetër, Dani. Aja dzjerë blokën prej qantët. E ha blokën. Një edhe fitën. Se ti zdige kur gja. A? Nuk fitën askja. Qërë? Futet konkurenti i tretë. Qohet kryetari komisionit. Ullet. Sa baj një dhe një? Konkurenti, shef kryetarin dritësyni, qeshe dhe i thët, sa thoni ju ma ju marshat keqe. I të unën të mën? Të ja tjeta, të ja tjeta. Me ke ki? A njefti atë personina? Jo, jo, ty. Po? A i paska mërdhitë, ma? Për që mëj? Po ku po duke ti mërdhitë, unë e?
Njoj me flokë bardhë. Mos të aninë, kush. A i kohë me ma shumë se unë t'i bashkë. Paj, qyqëqari tonë ditë. Kush pa, shef si fletë me vedi. Me vedi, a i se jashtu apuna. Qyqë të bardhë me që t'i folë me vedi ashtë. O, të në rrugën e shofë edhe unë t'i folë me vedi, pa. A i lutet zotit na ditë mos me ra tërmet. Se? Ashtë inxinjer nërtimit. Ka dojnë mos në u përdra dhe herëti. E si e po të emnin? Renata. A, e gëzash Renata. E mi emnin? Kosta. Mi emnin i njofton, bo kër e gëzash. E kërkesa Renata? Ankes. Ankes. Objekti? Ankes. Ankes, bo kër fart. Ku konsiston the ankesa ju i zush Renata? Ah, po, ankesa ime konsiston sepse konkurenti që ju keni shpall fitus nuk e ka si vintime. Bo kër fart. Në fakt, ju keni dale para. Nërsa fitusi i shpalur ka qenë i treti, po ligja i në drejtën titularit me vendos nga i pari deri tek i treti, kështu që ka fituaj. Shiko, shiko, edhe ju kini zgjellë treti, po, me? Po, tjetër bukur fart. Po mirë, dosjen time e kini pari? E kena pa dhe bukur fart, që Renata Kosta, diploma e shkostet vjeqare Shkëlqysh. Renata Kosta, diplom e shkollës mes me Shkëlqyshëm, edhe Renata Kosta, diplom e shkollës lartë, Shkëlqyshëm. Atë vjen more. Kuj? Me gjitha diplomat Shkëlqyshëm, donë me zonë vend punët ti. Ke diplom falso? Ske, po të qofen. Mund vazhdo një zërë. Viviani, do ti, do në qaj, do me. Ju falenderit. Do të vazhdojmë përsëri koncertin në këtë natë me më të mirë, por natyrisht të gjithë ta këngëtarë kanë kënduar mbi punën e bërë për një kohë gjatë nga këta instrumentistë që janë sonte këtu. Janë të gjithë të talentuar, kanë punuar shumë dhe ne dëshirojmë t'i falenderojmë dhe udhëheqësin artistik Ilir Zogën. Të gjithë dëshironi të jeni të lumtur. Ju, ne që jemi këtu, por ama duhet luftosh që t'jesh i lumtur, sepse lumturin s'ta dhuron kush, nuk ta fal. Ajo vetëm fitohet. Enriketa Kuqani, thjellësi, lumturi. Shikoj e djedhin
Enriqueta Kuqani. E si edhe së bukur lumëturin, taman, si e lumëtur që je, të skenë. Zef. E, kurdo? Du me të bëj pytje. Qa keni ka pësante me mu me më bëj pytje? Jam i meqe, pra nej. Ku kënon bëllbyli? Pullas. Në kafaz. Në plep. Në qarë. Të shpia Angelinit. Në pyll, në pelisa, në praha. Unë kërkoj një bëllbyl pak të veçantë. Në të shti pak të veçantë. Për me dit taman si kënon bëllbylja edhe ku kënona. A, kena thirë speciale taman për këtë qfaqe. Një këngëtari cili ka rritë 7 në këtë skenë. E sot kënon kudo në përbot. Ai nuk priton me arë absolutisht se zemrën e ka Shkodrane. Për ju bashkë Bali Bali. Serde, Vashkim, mirë serde. Vashkim, Vali Vali. Vashkim, në kanë bëjë pytje kështu dhe do në me ditë saktu spektatori dhe unë dhe ti. Jo, u përpysim ty, mundës ishme në tërgut drejten, se ti e, në din mirë e bire Ameli Malti. Ku këtë nën bëllbyli? Kam shumë emocione o djallit mirit, bëllbyli këtë në zëllë kirit. Nën bëllbyli poshtë të zali, lene se që dhëtë këtë qakalli. Nën bëllbyli poshtë të zali, edhe hana si pëshdri, vashë dashur për të mali, ai zemër po mëndri. O, moj hangën rritë në qiel, malin e timu po mëndri. Jetën ti mu ma shkurto. Qaj ma halin tim, ujti vash se unë të du, kur prej te jeska me unda, dashurin të ujta kujtue, oh me lota shka me kja. Dashurin të ujta kujtue, oh me lotu në ka me kja. I falem nërti, i falem nërti. Bashkim Ali Bali. Faleminderit Bashkim. Faleminderit. E i mirë pritur gjithmonë spektatorin Shkodran. E kam shkru. Lot për i syve janë të mderdh. Esë më ka metën mu pik gjakut. Por si drano filja verdh. E jam terën prej marakut. Uf. Violeta Zefi si elson të për ju një tuf drandofile. Thank you.
sot prej syve janë të mdalun Amanes kametas pik gjakur Amanes kametas pik gjakur O por si drano filja verdhun Amania vitretun pre maraku Amania vitretun pre maraku Falemers. Falemers. Zef përsëri do të pyes. Uh, urna. Sa ke kohë pse ndonjë këtu më pyet? Me gjithë se gjithmonë ju fam nat vetë pyetni, pyetni, pyetni. Po. Vazhdo, urna. A të pëlqejnë flanzat? Kuj nuk i pëlqejnë flanzat, vetëm keni marr. Po mirë, pëlqejnë ato të fushës apo ato të malit? Jo, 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 jo. Më pëlqejnë vetëm të fushës, se ato të malit i pëlqejnë Adnanit. Adnan Bala, moj flanzë e malit. Si mrekullis këngëtarëve tonë të mrekullueshëm që na ndërrojnë sonte këtu. Pranvera filloi me ardh. Popullore. Pranvera filloi me ardh. Pranvera filloi me ardh. Prep. Pa ja ka një s'ka herë me për nesh. Oh. Zmarë zëti malë. Provim. Ajde me të pasë, baba. Baba! Po si me kalohë me babë shkullë? Shkëllqyshe, babi! Për shakurit E se të besaj, pa një gja, pa
U ki pas provim sot, e? Po mërë bo, o, si harran mërë baba dhe ti pas kuj dhe kujtezni. Baba që me baba, ba, blak baba. Pa, a ki pas provimin e fështira, apo të letë? Jam dash këllë qyshe, po aftona i kam dit, për kuj të aftona i kam dit. Po në gjamër baba, qatë pyti profesori? E, qam bo pyti mërë baba, dhe me da kanë dhua? Po. A, di qam bo pyti, so a ki numrin e celularit? Qile, një gja qile, më kanë thonë që ke ideal, e? Pa, dhe të mrekulushe me kam. Kështu me vese qia, sështë? Ja, ja. Me pi alkohol, ja, e? Ja, pritë, zështë. Me droge, me që... Ja, ja, ja. Mas femnave? Qyq, ja, ja, për më të farë. Po, me qile... Ashtë i mrekulushe. Ashtë i mrekulushe më shumë, e? Pa, pa, pa. Mas i se të smerët? Ja, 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 ja. Këtë me të pytë, sa vjeq ashtë? Gjashtë mujsh. O vjolta. A pe këtë vojzën si ka lejt është? Atë vojzën, atë je, me mini fop? Ha. E njëf edhe mirë fërë. E njëf mirë, e? Ashtë vojzën mrekullushme. Po është zote. Lumë shpia që e futë brendë. Po, a din gjo, ka në e gjo kështu, në e gjo të veçanë kështu? A, po, i pelqenjë shumë kafshët. Për i mëndë ki, bre që më thanoa dhe mu, i këmër gomorë. Dec! Urnata moshë. Sa mirë që i takova. He, që keni vojë? Po është sy të bodhi ta po më nimon se jam t'hall. Po më është s'pët nimon. A më nëshme më do një 100.000 e kuha. Edhe ti paguj sot ma rogen. Po më të më është atë ligen, s'pët jo. Falimin e është shumë se më pështove. Shumë falimin. 100.000 e këtë aman. Pa, një gja, kur e me rogen? Kur ti në pun. Po ku jem e fife? Hama, qa dan, qa kena? Qa thujen me fife? Heq vaku jeti, qa kena? Po ku jem e si ki hup? E faj, kam hup të aman, e kam pas agendin e ngarku me shumë. Me që mëj? Me kamion, pa kam pas pun për dhurra dhe ti. Pa, një gjë, kam dosh me ta bëj pytje ka herë. Pytje? Pyt ma qa dushi të mke? Me që pas shtyte e bavit, mas ma lupe. Se, adhi si a puna, kam njenin që rrin logje, aty ta unë i vjen gjestit, edhe për dit më thët, apo vjen me hyp se kam bend streamisht apo i giro. Kujtanaj se jam e trashun, më zanin me... Pa jam me fife, ja, ja. Dhe që a di që a di që me të pytun? He. A ma mirë me ken e bukur si ti, apo budalic? Që, edhe ti të vëlla hal mua, që kujtan se jam e trasha, i jam arit jetë, pa bukuria shka ne vjen budalic a rrini to. Ju falenderit. Ju falenderit. Pranvera. Filloi me ardh. Pranvera, urdha? Filloi me ardh. Pranvera filloi me ardh. Edhe ka fillu ka herë. Ka ardh pak me shi, fije pak me rrëbes, po s'ka gjo. Edhe temperatura ka ardh. Po, ashtë një zaj i bukur që i vjen sin dimin, sin verë, sin pranvera e pranvera pjen. Me atë kërë rritin e mërkullushën për i sopranoje. E rritu në Shkodrën tonë, se arrone e kanë zemër Shkodrën, e kanë në poporë Shkodrane. Ajo vjen, gjdo herë, me malë për Shkodrën e për këtë skejnë. Për të dalë për a jush me zanën e sajtë bukur. Sabajt Vishnja! Pranvera ka fillu me dalë. Oh,
Bravo. Falemers. Saba Vishnja. Ju falemirit për të smarën në koncertin të në kangës populore. Hajde më zanushe, vogelo, të kam dashtë si synino. Baba. Hajde më zanushe, vogelo, të kam dashtë si synino. Hajde më manushe. Hajde më manushe, e vogelo, të kam dashtë si synino. Mukades Çanga. Hajde më zanushe. Jo, jo, se më së bëni marak, se këtë e dënë sabahi. Po hajde më zanushe ka me kënu. Kopsh bukur unë të zjova Një këtë lule me shpejtim Një kopsh bukur unë të zjova Një këtë lule me shpejtim E mësaft më vunë të thakshova Moj manushe për kujtim E mësaft më vunë Janga. Faleminderit Mugades. Urdhoni dhe lulen. E turoj me gjithë zemër sukses. Kan kanë tri tubjan mlel, zbashkut i kam mlel konga popullore. Edhe tri kanë kanë shumë bukur dhe simpatik. Edhe sot janë bukur simpatik. Dhe më thonë sot janë, më thonë pak si shnosht, pak si thion, pak si kacurrela, pak si flok për pjet, pak si flok na fush aeroplanash.
Karavila që ka Shkodra me ditë sa të bukur janë. Por ta që kemi në stusante me kang mushin të njan. Karavila që ka Shkodra. Thank you.
Ashtu si se ka atritë traditë këdrani me thanë një knovë zemrat e gjithëve. To ishin këngë të bukra që ne kishim përsonte, naturisht ju të gjithi dini, të gjithi këndoni, dhe këngë ashtë këdrani nuk do të marrë e kur. Ajo shumë e bukur dhe do tjetë gjithmonë e tilë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen, jeni të mirëseardhë në teatrin Mixheni, të kujtojmë e të gëzojmë me këngën tonë popullore Shkodranë dhe me këtë artista të mrekullueshëm që jeni për të një lule për udhëzimin artistik të orkestrës Ilir Zogën. Natyrisht lule edhe për karafila që ka Shkodra. Dhe të gjithë së bashku, le të këndojmë përsëri për ta mbyllur këtë mbrëmje. Dhe pra, oj pra të verë, na e mështë. Në natër mirë, mirë pafshim koncert të tjera.